plus fatke si Ministria e Turizmit vrapoi drejt turizmit masiv, pra duke e shitur Shqipërinë si një vend i lirë, i lirë, i lirë, dhe në këtë mënyrë tërhoqi segmentin më të fundit, më të varfër të turizmit. Ndërkohë, të përpara Covidit, pak të mund që kam 20 vjet që merrem me turizëm, Shqipëria i kishte ende atë magjinë e një vendi që eksplorohet, një vendi i panjohur ende etj etj, dhe tërhiqte një turizëm të edukuar, i cili paguante edhe më shumë. Dhe numrat ishin më të pakët, të cilët kishin një impakt pozitiv nëse do të vazhdojë ky trend. Fakti që vendi u dynd për një herë është e pamundur që sektori ta përmbajë, ta përballojë këtë lloj fluksi. Dhe tjetra që do të thosha unë, faktori çmimit është bujësia. Pra, një turizëm që nuk ka bujësim në mbrapa të fort, është i destinuar të dështojë. Pse? Ti shkon në sot në vijim bregëtare, ti ha kalamar nga Tajlanda, që vjen me akull. Qumshi vjen nga Bulgaria. Ajo, mjeli vjen nga Serbia. Pa i turisti huaj nuk i di këto? Pa tjetër që nuk i di. Pa tjetër. Dhe çdo gjë dhe çdo reklam, po të shikosh për shembull, dashatari më i fundit i botës ka nxjerrë tabelë dhe thotë hajde ne se kemi bio. Si çfarë është bio, nuk e kupton më njerëz atë çfarë ndodh. Unë për shembull që merrem me turizëm e di, për shembull në shumë restorante në Saran do të njohësh dikë që ke shok që thotë jo mos e merr këtë se s'është për ty, se të ka shok dhe nuk do ta shesi kallamarin nga Tajlanda për shembull, ose peshkun në rezervatit. Pra, pa një bujësi të fortë, pa një sektor bujësie i cili e nxjerë qumshin, gjalpin, djathin, mishin, për shumë, nga zona ku jam këtu në zonë e Labëris, dhe për i të vërtetës, më falin se po kalojnë nga tema në temë. Jo, po sillim të gjithë panoramën, se të mos ndalemi vetëm të kredeti. Shiko, një nga këtët, dhe unë jam i njohës në veçanti Ramës, i cili investoj shumë në zonën e Kurveleshit për të nxjerë të zonë në temë, një nga arsyet ishte që rruga që u bë nga kjo zonë drejt Bregdetit ishte pikërisht për të nxjerrë prodhimet elektorale të kësaj zone drejt hoteleve të Bregut. Pra mishi, qumshi, gjalpi etj etj vinin nga zona e Kurveleshit drejt hoteleve të Bregdetit. Dhe cilësia do ishte shumë e mirë, por dhe kjo zonë do të ndihmoi. Por nuk po ndodh kështu. Pra, si thua, u bë gjysma e punës, por nuk po ndodh. Sepse futja e prodhimeve bujësore nga jashtë me cime shumë të ulta dhe me cilësi shumë të dobët ka krijuar një disbalans, do të thosha unë, në tregun ushqimor të sektorit të industrisë së turizmit.